Jo, përshëndetje krejtve, unë jam Ergisi, sot jena këty me një video të re, këtu kena me lujt Roblox. Këtu kena me lujt këtë lojën në Roblox Supermarket, kështu Supermarket e kishte emrin kjo loja, kena bo emrin Supermarket Ergis. Sa e mësova këtë lojën, më ka pasart një panda e mësova, nuk e bana video ata, se si ishte edhe aq interesante, na e kam mësu. Do të më marrë këto kutijat me i mush, gjana. Kjo është një lojë shumë interesante, Supermarket e kam pa nga creator tjerë, edhe kam thënë ta luj dhe unë. Sa shumë e bukur. U, shikoj si ka dalë kjo lopa lart. Milk. Kam vu dhe punëtor këtu tjerë, po shikoj këtë, ato e pagujt, lekët. A shumë interesante si lojë, më ka pëlqyer shumë. Ashtë, më komentoni po ju pëlqeti ma shumë se ai restorante të ai dyshi, se ta ju është e lojë e bukur, ajo është shumë e bukur. Të luj dhe ata, videon tjetër mas restorante të ai për dyshi. Që kje ti mor që? Që thotë? Do të me vu dhe një milk, thotë? Palloshi? Shikoj si prit të shkojmë pak t'ju tregoj një gjë. Këtu do këtu ku do shkojmë tani do blejmë kreta milket, na. Erdhe kjo magazina, këtu blejmë kreta milka, karota, këtu i kam ble ato. Karota, molla, kungu, mish, pule. Ça s'ka këtu, rrush. Kreta, këtu që akull. Po akull, që do? Po si s'bëjnë do të akull vetë. Që kemi për ta ba, kemi për ta ba supermarketin super, super të madh. Që s'kemi për të pa? Shikoj, tu si që qanka. Ah, që ka për skina, gjana. Shkojmë që të skina, tu. Sa interesante, që ka shumë dhe i bukur dhe kjo, mos harroni me bo like nëse ju pëlqen. Oh, gold. Kam për të, oh, sa lek bakan, mos. E di se shumë lek janë këto për mu. Vip, kam për ta vu një që është në kjo magazinë, edhe sa. Kreta këto, më të sa vite është kam për t'i vu, sa të baj lek. Edhe top basketit, po në supermarket të marrë top basketit, s'kam pa herë, po... Hajde, pari lek. Akullore, o, për akullore, tes. Dhe i marrin kreta akullore, punë sekundësh. Bluze. Që s'paska, që ka shumë, shumë lojë bukur. Po edhe top paska, dhe, edhe top paska. U hapja, me vitamine, gjana. Që s'paska, opa, një gru, një gëc. Që, o, patin. Ku e ka gjetë këtë, më? O, e du dhe unë, më, ku e ka marrë? O, kjo s'u ka fare, më, për këtë. Ku je, unë të heci budallë, kjo me këtë s'u ka fare, bravo. Do më japësh çik në xhiro. Do më japësh xhiro. Më japësh xhiro. Më japësh xhiro, pa ti. Sa shpejt shko ka djem. Kam për ta marrë në vazhdimin e lojës. S'di si me e marrë, se kisha marrë që tani. Shkojmë pak ke supermarketit, bëjmë ca gjëna. Atë marrim ndaj frutë të njerëz? Ata marrim bananen? Si merren këto, prit. Prit. Jo, prit. A, do të më shku në level 21. Mu, qa level? Level 2 që kam akoma. Mos, kush pret? A mos të shkojmë shpejt. Që për pyetjem, që keti ma? O, që ma dha? Ma dha kështu, milk, prap. Këto si që thash, këto kam, jo, si kam thanë, do i vejmë kreta këtu, në fund. Do i vejmë kret milka të gjanët. Këto. Na, këtë milkun kam për ta vu këtu. Gjithmas, me muri. E, e marrë kutin të shkoj ta mushi. Sa vashi mush ka kjo, më 3 orë të shka. Mos harroni me bo like, subscribe, djema, se më ndihmoni shumë, s'e keni ide sa më ndihmoni kur bani like, subscribe. Shkojmë. Qëto s'dishim i lujt. O, dekor. Ah, do të me shku. Kërë, shi shi që atë. Ah, po, kuptova. Më shtyp murin qëtu, e na. Ah, shi shi thash. Na, këto të shkoj t'i vej kreta që atë mrapa. Po, lej një për një qëtu të luj këto qumshtit. Se kapi mo. T'i vej këto qumshtit bashk, edhe karotat kam për ta vu me një anë tjetër. Se shkon tani. Upa, sa bukur ka për dalë, djem vetëm rrini deri në fundin për ta pa. Se ka loj super, mor burr, pse se kam lujt më parë? Opa. A, dhe kjo këtu? Këtu duhet mush me qumsht, një s'kam qumsht. Prej t'i mushi. A, ta luj dhe këtë? Ja, le. Jo, prit ta qojmë pa pa. Ta laj këtu këtë. Edhe këtë karotave të afroj. Ej, nëse këto duhet në stil tjetër, po tani për tani po i lash aty. E, që këto me do në qumsht? Unë e vrikos, mora. Mos! Unë e vrikos. Që s'patëm? Më falë, mora. Që pati, mora, që unë e vrikos që ajo grua. He, gërë, po karroca, së në mërë do të me vete, më e qua, do ta qaj unë? He, pa edukat. S'di si me shtu parkingi, parkingin du me shtu. Oba. Oh! Oh, qa ka marrë? Oh, qa ka marrë? Po thuj ti mor burr. Ah, këtu e kishte dhe, oh, qa ka marrë? He, patin elektrik. P, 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 super qa ka ky patin. U lodha kot tu hecë në shparës. Upa, vetëm me patin dhe, oh, speed 35. Dhe kapim top speed këtë. A, 34, shkova ma. E kapa njërë 35, apo? Në, në, të ba drift me sta. Staff. I mësova pak lojën, që kaloj super, kam përdorë të ba shumë, u, këtu pas ka dekorimi gjama, këto kam për t'i vu krejta, po në vazhdim të lojës, jo tani. Që ka ky panda? Na, ky panda djem, mësoj në fillim. Që ja tregova, unë se kam kap video, e mësova vetë lojën pak. Dha lek, u panda, faleminderit panda, faleminderit. Faleminderit dhe panda. He panda. Shë këtë kam vu mrapë, për ta ndryshoj. Ah, tani po. Tani po. Ma, tani po, tani a para. Dhe të kisha vu kënej, unë kalosh njerës të nej pa lidhje. Oh, sa e paska mush karrocën kjo, bravo. Jo, më shëndur. Prit shkojmë t'i furnizojmë pak së gjanat. E furnizova. Tani ta furnizoj krejt qumshtat kam për të furnizu. Kur kemi, kur të bëjmë lek ma vonë, çuna, ça s'kemi për të bërë? Vetëm të priti bëj lek. Mos harroni me bo like, subscribe ju. Edhe vazhdoj unë sa ma fort. Edhe vazhdoj me video ma të forta, mos rimisht. Që s'baj më. Du karota, më, karot mirë. Ma t'i furnizojmë të karotat. Aty kam furnizim për herë shumë? Që ka pa limit furnizimi, që të ke që ato kutia. S'o harxho kanë kurrë. Shyqyr, ma mirë. S'na duhet me shku me ble. Tani unë du me... A, duhet me shku atje e t'i prun këtu, prit marr patinin pak. Shëtis pak. Më 34 km. Qoftë më rrugë het më shumë. Het, s'pas ka gjatë ne. Shkojmë një shnej. Unë shkelë, s'pas ka makina. Loj super, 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 që ka, upa, piku, mos, ah, piku patini, piku patin pa dash. Na, kam edhe unë patin tani, vetëm ta shoh ata gocën e të bëjmë gara bashkë. Level 6. Që leveli mo, s'kam level 21. He. Do të më hyp level, mo, unë s'jam, jam shumë level i vogël. U, këto mundë me i marrë. U, këto mundë me i marrë. Ato janë level. E, po marrë edhe ca molla. Molla s'kam. Baj. Molla s'kam. Dhe të marrë mish pule. Jo, të marrë mish pule, do marrë edhe ca karota të bëj aty me perime, mrapa do marrë edhe mish pule. Do marrë edhe edhe dy mollë. Jo, tre mollë e tre karotat. Një karotë kam aty, qumësht, qumësht kam tre, ujë. Të marrë një pagurë ujë. Hikën krejt lek, më. S'kam ma lek. Më të shku me i vu dhe këto dhe. S'ku, po s'e di shumë çfarë, s'ka. Ishin vetëm këto se janë mrena në atë shiritin janë një level 21. Shkojmë ke supermarketi jonë i bukur. Ke super supermarketi jonë. Opa! Oh, shu përplasa, i theva dhamt. Tun, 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 okej. Shkum ke supermarketi, të shkoj të vej. O, që kanë tu? U, me kalu makinat, që janë? Kemi për t'i ndreq në fillim, opa, kam për ta marrë dhe këni këtë dyqanin, sa do s'madhohet. Te, pse s'kam për të pa, hiqe pa ti. Ah, na, prit dhe karotën një. Kemi pa limit, pa limit, pa limit, kemi. Sa doni ju ju po. O, prumë dhe mo. Mo. Janë të mira mollët. Shtypët. A, u shtyp. Mos, unë kam marrë tre karota. Ha. Uj, marrë dhe ca uj. Prit marrë furnizime tani se. Do të më qu kre... A, uju. Furnizoj uju. A, mundë me hikun. Mundë me hiki furnizohet vetë, sa bukur. Furnizohet ajo të marrë dhe një tjetër. Shku më qoka, mo. Pse s'më qonë atë? A, mollë, që janë këto? Mollë. Ti, mos! Unë e vrikos prapa i lepur, jo i lepur, mos t'i pafsha sytë. Ma. Po kam marrë këto si një vrikosën, vetëm në vrikosën të shë. T'i furnizoj mollët dhe përfundojmë këtë video. Shiko ku ma la karrocën e, rëtë, mos t'i pafsha sytë, ma, mos të shof ma tua. Lepur i leshit. Për ta shoj lash këtë karrige. Mushë këtu me karrocë. A u erdhën dy tjera. Videon tjetër njerëz kam për të shtu parkingu se kam shumë pak. Do të më shtu parkingu si s'bahet se vinë shumë pak njerëz. Sa ma shumë parkingi, sa ma shumë njerëz vinë. Unë kam shumë pak parking, prandaj s'vi. Kam vetëm një. S'vjen asnjani me një parking. Do të më bëj shumë, si të bëj shumë, mrapa vinë ma shumë njerëz. Tani këto kanë ardhur dy me një makinë. Shyqyr se dalim deficit. T'ikin edhe këto klientë dhe ta përmbyllim këtë video këtu. Ashtë loj super, mu më ka pëlqet shumë. Që ka super loj, kam për ta lujt prap ma vonë.